sikundër Paralajmërova dhe ditë më parë, dje i përcolla edhe zyrtarisht Kuvendit të Republikës së Shqipërisë dekretin për kthimin për rishqyrtim të ligjit për ratifikimin e një ndryshimi të marrëveshjes së koncesionit për aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza, pasi ky ligj bie qartës ndesh me parimet e mbrojtura nga Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, anashkalon të gjithë kuadrin ligjor në fuqi dhe është një tjetër provë flagrante e korrupsionit legjislativ dhe kapjes së shtetit. Kuvendi duhet të kërkojë vënien para përgjegjësisë të çdo funksionari publik që ka konsumuar shkelje të kushtetutës dhe të ligjit përgjatë procedurave të ndjekura, të vlerësimit të propozimeve, të negocimit e deri te hartimi nën shkrimi i kontratës dhe servirja për miratim me ligj të kësaj marrëveshje shtesë koncesionare që haptazi është në dëm të interesit publik, shtetëror dhe kombëtar. I bëj thirrje çdo deputeti dhe çdo zyrtar i lartë të reflektoj me shumë përgjegjësi mbi këtë nismë dhe të respektoj kushtetutën e Shqipërisë dhe ligjet e vendit që janë në zbatim të saj, duke paralajmëruar njëkohësisht se për çdo vepër penale të konsumuar gjithçka do të mbahet çnim dhe nuk do të ketë kur amnesti, por vetëm drejtësi. Veçanërisht pas 25 prillit, kur vendi do të rikthehet një herë e përgjithmonë në shinat e shtetit të së drejtës. Po jap mundësinë të gjithë deputetëve të reflektojnë dhe të përmbushin detyrimin për të ruajtur të pacënuar interesin publik dhe kombëtar të shtetit shqiptar dhe të gjithë shtetasve të tij, duke kthyer mbrapsht në Këshillin e Ministrëve këtë nismë legjislative.